Ditën e sotme, Këshilli i Lartë Gjyqësor ka miratuar akt rregulloren e cila i hap rrugë garës për antarët jo gjyqtar për gjykatën e lartë. Ndërkohë, kjo rregullore do të përcaktojë pikëzimin dhe renditjen e kandidatëve jo gjyqtar të cilët do t'i futen kësaj gare. Megjithatë, se si është situata aktualisht, cilët janë kandidatët, 19 do të jetë numri total dhe cilat janë kriteret, na e thot kolegu Armand Bajrami, i cili ndodhet atje dhe ka ndjekur nga afër të gjithë diskutimin e sotëm. Armand, çfarë mund themi më shumë për rregulloren dhe për kandidaturat sot? Në fakt, ditën e sotme, Këshilli i Lartë i Gjyqësor, ajo që tashmë është qeveria e gjyqësorit, pas përfundimit dhe pushimit të ekzistencës së Këshillit Lartë Drejtësisë, ka vendosur ditën e sotme në një mbledhje të zhvilluar në orët e paradites, vetëm pak më parë ka vendosur të miratoj projekt rregulloren mbi kriteret e vlerësimit, pikëzimit dhe renditjes së kandidatëve jo gjyqtar për antar të gjykatës lartë. Kujtoj Alba që bëhet fjalë për 4 antar, të cilët janë 1/5 e totalit të antarëve të gjykatës lartë, duhet të jenë antar jo gjyqtar, jurist spikatur dhe pikërisht rregulloria miratuar ditën e sotme është përbën atë që është shtrati ligjor mbi cilin do të saktësohen kriteret dhe do të bëhet renditja e gjithë personave, gjithë juristëve nga jashtë sistemit, cilët do të shfaqin kandidaturat e tyre për të bërë pjesë antar të gjykatës lartë. Kujtojmë që bazuar në këtë projekt rregullore të miratuar ditën e sotme, baza do të aty ku do të ngulmojnë më shumë antarët e Këshillit në lidhje me këto kandidatura të reja që do të paraqiten, janë meritat profesionale, meritat morale dhe etike dhe po ashtu një tjetër kriter është edhe aftësitë organizative të kandidatëve. Dua të theksoj edhe një herë që kjo mbledhje ditës sotme ka ndodhur vetëm pak ditë mbasi presidenti i Republikës ju drejtua me një shkresë Këshillit Lartë Gjyqësor ku u kërkonte atyre në një farë forme llogarisë se në çfarë faze ndodheshin dhe çfarë kishin bërë sa i përket përgatitjes së shtratit ligjor të akteve nën ligjore për plotësimin e gjykatës lartë, duke referuar gjithmonë faktit që kjo gjykata e lartë për atë cila duhet të ketë në total 19 veta si pjesë të trupës saj, ka aktualisht vetëm 2 gjyqtar, pasi një pjesë e cilëve të kishin mbetur të paktën janë përjashtuar nga sistemi përmes procesit vettingut. Ndërkohë që totali i dosjeve të mbetura stok në gjykatën e lartë ka mbritur shifrën e 32.000 dosjeve, cilat presin të shurtohen, në një kohë që gjykata e lartë është tërësisht jashtë funksionit pasi ka ngelur me vetëm 2 gjyqtar. Ndërkohë që mbas mbledhjes së sotme është miratuar kjo rregullore që i hap rrugë edhe çeljes garës. Ne mësuam këtu nga burime pranë Këshillit Lartë Gjyqësor që gara pritet të hapet mbas botimit në fletoren zyrtare të këtij projekt vendimi të miratuar ditën e sotme dhe mbas një mbledhje që pritet të zhvillohet javën tjetër, pra javën e ardhshme, ku edhe Këshilli do të shpalli të hapur garën dhe mandej do të priten edhe kandidatura që do të vinë nga jurist jashtë sistemit gjyqësor për të bërë pjesë e gjykatës lartë. Kujtoj që mbas përcaktimit të afatit që do të bëhet dhe në atë mbledhje, gjitha kandidaturat që do të paraqiten dhe fillimisht renditjes që do t'i bëhen nga ana e Këshillit Lartë Gjyqësor bazuar edhe në kriteret e përcaktuara në këtë projekt rregullore, do t'i paraqiten më vonë për miratim presidentit të Republikës. Po, ndërkohë Armand, dihet presidenti i Republikës ka kërkuar llogari për të përshpejtuar këtë proces. Ndërkohë, çfarë ndon nëse vetë presidenti i Republikës nuk i jep dritën jeshile një kandidature që ndoshta sipas tij nuk përmbush kriteret? Dhe sa kohë kanë kandidatët në dispozicion? Përcaktimi i kohës gjithmonë do të vendoset në mbledhjen tjetër, ndërkohë që nëse do të jetë një afat 15 apo 30 ditor, ndërkohë që sa i përket pyetjes që bëhet nëse presidenti do të vendosë rikthej, i takon sërish Këshillit rikthimin Këshilli asaj kandidature dhe mandej është Këshilli ai që do të vendosë përfundimisht se çfarë do të ndodhi me atë. Por Alba, unë doja të theksoja në fakt edhe një incident që u shënua sot në minutat e para të mbledhjes ku për vetëm pas 5 minutash mbas nisjes së mbledhjes nga titullarja e institucionit dhe nga kryetarja e komisionit Këshillit ndjesë u bë thirrje gazetarëve që të largoheshin dhe pati në fakt një kundërshti nga gazetarët për të mos u larguar nga salla ose të paktën të largoheshin prej saj vetëm përmes një vendimarrje të Këshillit, duke referuar faktit që të gjitha
mbledhjet e Këshillit Largjyqësor janë publike dhe patjetër që media duhet të jetë aty prezente në çdo moment. Fillimisht nga ana e anëtarëve të Këshillit, ka pasur një moment replikash dhe kundër replikash mes anëtarëve të Këshillit dhe gazetarëve. Ju është kërkuar që do të largohen vetëm kamerat dhe do të qëndrojnë gazetarët, por pastaj u vendos që të largoheshin për pak momente edhe kamerat dhe gazetarët deri në një vendimarrje të Këshillit, e cila këto mbledhje të kolegjisë rezultoi që ishte janë gjithmonë të hapura. A ka pasur një argument sot për këtë vendim? Pikrisht, na është thonë që do të zbardhet më vonë ky argumenti i vendimit. Sot na është komunikuar vetëm vendimi që vijimi i mbledhjes do të ndiqej vetëm nga gazetarët, por dua të theksoj që këtu Këshilli Largjyqësor futet sërish në vazhdon e këti ish institucionit të Këshillit Lartë Drejtësis, i cili prej disa vitesh, ose të pak në vitet e fundit, ish villon të mbledhje totalisht të mbyllura, ndonë se publikon të në vijim proces verbalin e mbledhjes, mbledhjet ish villon të mbyllura, dhe duha të atheksoj këtu fakt që kemi të bëjmë me Këshillin e Lartë Gjyqësor, me një nga organet më të rëndësishme me qeverinë e gjyqësorit, me një nga organet më të rëndësishme të pas reformës në drejtësi, dhe është pikrisht thelbi i kësaj reforme rikthimi i besimit publikut tek drejtësia, po nuk e di se sa mund të rikthehet apo sa rezultativ mund të jetë ky rikthimi i besimit publikut tek drejtësia, në një kohë që Këshilli i Lartë i Drejtësisë nuk i Këshilli i Lartë Gjyqësor nuk pranon që gjithë mbledhjet të vëzhgohet nga kamera televizive. Armand, neve na mbetet të presim për zbardhjen e këtij argumenti nga Këshilli Largjyqësor. Unë falenderoj për raportimin dhe detajet që sollet.